Mësim leximi për gratë e moshave të ndryshme të komuniteteve në Ferizaj vazhdon të mbetet sfidë. E për rregullimin e kësaj çështje, grupi grave asambleiste kanë marrë një iniciativë për të organizuar një sesion informues i cili do të shërbejë si lloj kursi për mësimin e leximit për gratë që vijnë nga komunitetet pakic në qytet. Mimoza Sojeva Pajaziti ka treguar se qëllimi krejt kësaj kauze është eliminimi i analfabetizmit të gratë e komuniteteve Rom, Ashkali dhe Egjiptian në Ferizaj. Grupi grave asambleiste ka pas një take me gratë të komunitetit Rom, Ashkali dhe Egjiptian, cilët aty përmbrena takimit kemi vrejt që gratë të këti komunitetit nuk din shkrim dhe lexim. Ato kanë kërkuar që ta avansohen më tutje më gjatë, në për punët e tyre apo iniciativat e tyre që të dëshirojnë të avansohen. E rëndësishme ka qenë që, kemi vrejt që ato nuk din shkrim dhe lexim. Iniciative ime ka qenë që ne bashkarish me grupin e grave të kapmi, si kauz që ato të paktën të avansohen, të din shkrim lexim dhe të vazhdojnë tutje. Momenti që kam vrejt që, është e nevojshme që të kemi një nisp, që gratë të mësohen të këti komunitetit të din shkrim dhe lexim, kam kontaktuar me një organizat të demosit, e cila më ka përkra, për si nisp së iniciative, por më tutje të shumë se si do të rjedhin, si do të shkoj kjo iniciative cila është tete nevojshme dhe po besoj që ka me qenë edhe interesim edhe i grave, po pse nuk do të mungoj edhe gratë asambleisi që t'i përkrahin ku do ato që ka nevoj për këto nevojat e tyre. Ky sesion do të mbahet nesër, teksa presin që t'i bashkohen të gjitha gratë e burrat që ka nevoj për trajnim në mësimdhënje. Nesër e kemi takimin me gratë, të komiteteve, cilat kanë interesim ato që të vazhdojnë apo dojnë, apo kanë hapsir, apo mundësi që të avansohen ose të mësojnë shkrim dhe lexim. Pa shkrim e lexim nuk i ki hapsirën ose mundësi që ato të avansohen më tutje që dëshirojnë sidomos punësimin apo t'i kenë dyrë të hapëra ku do të që dëshirojnë. Nesër e shumë me gjërsesh, se ku ka rrit, kjo është një nisë fillestare dhe i kisha bothirit gjitha aty në organizatave, si dëmës edhe institucioneve, që bashkaresh ka mund me bo që ato gratë që është një moshë shtyrë, mosha e mesme, që nuk din shkrim me lexim, pse mos i përkrahim që ato t'jem pjesë e shoqërisë të barabartë. Kjo është një farë si lloj kursi kena menduna, të mësohen vetëm shkrim me lexim, nuk do të ketë moshë saksone, thjesht e juni është në mesin atyre grave t'jenë sa ma shumë që t'kanë dije, shkrim dhe lexim, nuk është rëndësishme, qëfar do lloj moshë, pse mos ketë edhe burra në mesin e tyre që ka nevoj, për neve nuk është as pak pengesë pse marrin pjesë, edhe tjertë. E rëndësishme është që në mesin e tyre të dalin sa ma shumë një horit prej tyre. Prej orës 12 do të nisë ky takim, ndërsa si pas nevojës do të përcaktohet edhe kozgjatja e trajnimet.